na duhet të marrim mësim. E kemi lëruar në lërë të dashurit e mi. Ku e morali shqiptaris, ku janë bija tona, ku janë populli ynë, ku janë njerëzit tonë, ku është digniteti dhe kultura që për këtë moral, për këtë dignitet, për këtë burnilëk të cilin e ka posë virtytet më të larta, më të shenjta, që për to nuk kam posë kompromis. Ku janë? Të dashurit e mi, këto vinë si pasoj, se personin fjali cili kështë humbi 1 milion euro, unë e një personalisht, është njëri që jep zëqatin, po pse i ndodhi kjo? Për shkak se flaka e malit kur të rokë dhe godet malin, edhe i njomi goditet me flakën në afërsi të atit fatit. Kur dhe vjen dënimi, Allahu nuk të pyë ty të e huaxha haxhi, por i ka përdin të gjithë. Por i ka përdin të gjithë. E për mos me ardhë puna deri në atë moment, na duhet me folë, duhet me ngritë zonin burra, duhet me u këthy zotit, e për vreni vlazën mi disgushtit, në malet e Slovenisë, bërë atë e në shokë. E për vreni mi të pak po nërgohet djeli prej skenës dhe ta quaj mënyrë artistike, ftofti, më nërani po na ka përdin të gjithve. Këtu e në shenja, këtu e në argumente, këtu e në fjali për ata që kanë vesh, që kanë tru, a mos na me të tune a kemi dhe me qiro komplet, edhe po më shkon mendja, jo me qiro shejtonit, po ja kemi fol krejt, gratis ja kemi dhe. Andaj duhet kemi kujdes, duhet kemi kujdes të pëndohemi, kjo thojmi bive tonë, bijave tonë, a moni se nuk shkohet kështo, kolonat gjota, pa kur farë, pa kur far interesi, pa kur far arsyje. Ki dosëm, po vlo jemë, që që ki, po bëne që kam bo shqiptarë të anë e dënë, që kam bo bab gjyshë jëtë, që kam bo baba jëtë, mos e bësë shkijet, me alkohol, burra grotë përzime, nuk është islame kjo, nuk është shqiptare kjo, më balë më, unë gëpë me prolla, sepse të arë pastaj dënimi zotit, kur po në godit të gjithve. E më kur të nga godit pastaj të dashurit e mi, mos të jaqojmë i halin njëri tjetrit, por të bëmë i burra me ndjepret para se të nga godit e të morë mësim të vlezrit ton, sepse aja që ndodhi atje, a nuk jemi na që e meritojmë atë? Mos pishkon me një dikujna me thonë, jesë na i kena pun të mirë, njëve s'na rëk që i ka rëk ata. A unë e juve me be për rëku, ata mana mazlien se na. Edhe ma burra e në sena, unë me betim për rukë, edhe ma shumë jopin për islam sena, por i goditi Allahu, por i sprovoj Allahu. Qka i bjen kja? Kja i bjen në tunelin e gotë, është një shpik shkëndije, cila sa ma ofër, afrosha e rritet, që mineve me në kalzu, i ka sprovu Allahu sa ta ma sabërli e në sena. Se njëri ku ka namazus, ma sabër, e kënën Kur'an me hatme, gjenerat bëbë bëbë gjysh nip me stërnis, stërnip, bëjnë ibadet Allahu Gjelle Gjelalu, ata kanë ma shumë sabër. Mirë, po, na ku jena, është interesant, s'ka i të botës nëse ndodhë, një vërshimi t'il, është mirë me menu, unë e t'i shakon aty, që kësha bo? Unë e t'i shakon aty, qysh do t'ishkon shpia jemë? Qysh do të ishkon molli ja, mos të thëmë, runa zëtë, qysh do të kisha prijetu une, që fmi të mi, masit ka përcen, aja halakon, me i pa të gjithë të ngulfatun pëj lëqit dhe pëj balte. Mos të thëmë, si s'kisha posë qef. Andaj të kemi kujdes, edhe të lutemi të Allahu Gjelle Gjelalu hu, që ta shtojmë i vëdijen. E mos flasëm edhe në të njëtën ku mos pozicionuemi ku në drejt fjales Allahut. Allahu duran, edhe emri ti është es-sabir, emri ti është es-sabur, a i pret, mirë për të dashurit e mi, Allahu dhe gjelal, edhe sprovan. Mirë për dënimi ti, ko shkall, sprova ti, o shkall, e të kemi kujdes.
Mm.